të ndëruar kolegë, Sot besoj që diskutimi për raportin e autoritetit konkurencë e sigurisht që ka rëndësi, po duat të ndalem 2 uh, minuta edhe të këqështja që shumë kolegë me drejt kanë ngritur në seancën e sotme. Uh, jemi njohë nga media që uh, Kreministri Shqipëris ka prezentuar një draft për uh, asosacionin uh, që kishtë e kohë që diskutoj e debatoj në dërmjetë Kosovës dhe Serbisë. Unë nuk flasë do të për diçka që nuk e kam ledzuar, nuk është dokument publik, dhe nuk besoj që mund të flasim dhe të supozojmë për diçka që ne nuk e dim. Por, derisa ne këto ta kemi në diskutim dhe derisa ne të kemi informacion për këtë, unë besoj që sot nuk në shërben asë kujtë marja në e kësaj qështja. Shqipëria gjithmon ka pasur sigurisht një mardënjët veçant me Kosovën për atë që ne përfajsojmë, për atë që Kosova përfajson, kemi tentuar shumë herë të mos të përdorim për politikën tonë të ditës, të mos të shfrydzojmë e të mos të debatojmë për politikën tonë të ditës, por koordinimi me partnerët nga njëra anë dhe nga anë tjetër, mbajtja interesit komptar parasysh, duhet të drejtojnë këtë proces. Dhe interes komptar bëhet fjalë për Shqiprinë për Shqiptarët, ku që ato ndodhe në gjdo trojë, si në Shqipëri, atë ashtu edhe për te i kufive. Nuk e kam bërë zakone, nuk e kam zakon asë njëherë që diskutimet që ne kryej me kolegët, por një edhe me të gjithë drejtusin Kosovë t'i bëj publike. Dhe unë kam qënë kontakt me të gjithë nivellet në Kosovë. Ato sigurisht nuk kanë djeni për këtë drafë, nuk kanë pasur djeni për këtë drafë, dhe do kishë qënë e udhës që ato të kishin qënë pjesë e këti procesi trajtimi të tyre si pal nuk i shërbena skujt. Besoj që është e nevojshme që të rikëthejmi dialogut, të rikëthejmi asaj që është marë me shumë mundim, asaj që është fituar me shumë mundim, të rikëthejmi marveshje sohrit, por ajo që është e rëndësishme është sot të dënojmë, jo si palë, po t'i dënojmë ato që po ndodhin në teritorin e Kosovës, duke filluar që nga marja peng e tre policve në teritorin e Kosovës, dheri tek për shkallzimi i asaj që po ndodhë në veri në Mitrovic, Leposavic dhe të gjithë bashkit e tjera, ku sot duhet të pranojmë që nuk është një situatë normale. Për këto arsye, i bënder këti parlament, i bënder komisionit jashtëm, që ta ketë këtë tem diskutimi, jo për ta përdorë Kosovën, po për të kuptuar se qëfar pëndodhë në Kosovë, se kush janë kërkesat e krerve të qeverisë në Kosovë, dhe se si ne mund ta ndihmojmë Kosovën, jo ta pengojmë atë. Thënë kjo, pak e vështirë për të diskutuar sot për autoritetin e konkurencës, por nuk ka qështje më të rëndësishme për ekonomin shqiptare se sa diskutimi i disa prej tregjeve dhe qëfar përndodhë sot me tregjet, të cilat kanë lidhje të drejt për drejt dhe impact të drejt për drejt për të shmimet. Që në shtator dë vitit kaluar, ne mërë të partiz demokratike, ne kemi kërkuar informacion, po një kosisht dhe jetim për disa tregje specifike. I pari është aji që lidhet me ushqimet e shportës. I dyti është aji që lidhet me tregun e karburanteve. I treti është aji që lidhet me tregun e sigurimeve. Dhe së fundmi, si qeveria shqiptare pos baton marveshjet e marveshën e stabilizim asocimit dhe se si autoriteti konkurencës po përpichet që të hetoj gjdo të cënim të kësaj marveshe, po një kostisht dhe ruajtje në konkurencës në vendimet e fundit të qeveris, duke filluar me aeroportin e Vlorës e duke vazhduar me marinën e Dursit. Cënimi i konkurencës në të gjitha ligje që qeveria ka kaluar si ligje speciale duhet kishtë të qënë një objekt i veçan i punës së autoritetit konkurencës. Duhet kishin marë masa specifike për të parë se si qeveria ka shkelur konkurencën, ka cënuar konkurencën dhe nga anë tjetër ka kufizuar garën pikërish në të dy rastet, dhe në aeroportin e Vlorës edhe në portin e Durësit. Dhe unë përgëzojt gjithë kolegët majtë e djatë të cilët në rezolutën e miratuar e kemi vendosu si një nga pikat që duhet pa tjetër të hetohet. Se sa vler ka që të hetohet në basi kjo ka ndodhur unë nuk e di, autoriteti konkurences duhet pyetur dhe duhet përfshirë në këtë proces për para se kjo të ndodhë, për, ndodh, për para se këto marveshje të ndodhim. Së dyti, sot ekonomia shqiptare, por edhe Shqipria në përgjësish një kriz të thell, ekonomike dhe sociale, sepse një piesë e madhe e tregjeve, duke filluar me tregun e karburanteve, duke vazhduar me atë të ushqimeve, ndodhen qartësisht në pozita ku nuk ka konkurencë, tregu i karburanteve me vendosje në bordit, që unë e kam qëjtu bordi oligarkë që përcakton qmimet, praktikisht de facto e ka shumëzuar me zero konkurencën, që farë bërja autoriteti konkurencës për këtë asë një jetim. Për sëri, kjo është vendosun rezolut dhe unë shpresoj që të kemi një jetim për tregun e karburanteve vendosin dhe parësaktimin e qmimeve ku në mënyrë ekzemplare, pronarët e kompanive të karburanteve ullu në një trezë me qeverin shqiptare, po një kohësisht edhe me përfajsues të të bizneseve kanë vendosur qmimet. E njëta situatë kanë dodhur edhe në tregun e ushqimeve vendosja e qmimeve me bordin në tregun e ushqimeve, me bordin e qmimeve për ushqimet, qartësisht ka favorizuar kompanit dhe ka prekur konkurencen dhe ka cënuar konkurencen. E njëta situatë ka ndodhën në prokurimet publike, praktikisht sot në prokurimet publike nuk ka garë, një në tretë e ndera i petë pa garë, 99% e rasteve i penë me vlerën limit, Në të gjitha rastet në prokurimet publike që kretari autoritetit konkurences është një fushë e një shumir, është cënuar konkurenca dhe është përqëndruar gara publike në pak duar. Kjo ka bërë që në një pjesë të madhe të prokurime publike të jenë vjet ose një mbjet kompani që marin gjdo garë publike. Kush autoriteti konkurences për jetimin e kësaj situate? Dhe së fund mi tregu i kompanive të sigurimit. Kompanit e sigurimit sot ndodhe në një situatë ku nuk ka më garë, i pyetur, por nuk ka absolutisht uh, as konkurencë, i pyetur për gjitha shqecime që unë kam për tregun e sigurimeve, drejtu si autoritetit që mbulon një atë uh, mbiqyres financiare, që mbulon sektorin, sa kompani kanë hyrë në treg vitin e fundit, qëfar ka ndodhur me barjera, ta është e letë që të hapë të hysh apo të dalësh nga kjo treg, qëfar ka ndodhur me pronsin e kompanive, qëfar ka ndodhur me ndarjen e tregut, Nuk pati përgjigje. Tregu i sigurimeve sot ka nevoj për një monitorim dhe një hetim, sepse për sëri marvesh e kartel për qmimet, për përcaktimin e qmimeve, jo vetëm për sigurimin e detyrushën për makinat, por edhe për gjitha sigurimet e tjera sot përndodhin. Janë të pak të njash tregje prioritare, të cilët sot përcaktojnë shmimet, në cilët sot nuk ka konkurencë, ku sot sistemi është i ndrydhur në një grush kompanish, që nuk e pengon dhe nuk e lejon konkurencën, dhe kur flasim për konkurencë, sigurisht flasim për hirtë qytetarve, sepse kjo do të ndikoj në përmirësim në situatës të qmimeve, do të ndikoj në rigjallërimin dhe rivitalizimin e tregut, dhe do të ndikoj që sot mos kemi këto sektor dhe këtë kapje të ekonomisë që ka ndodhur, pikërishti rezultati mungesës, së sëhetimi dhe të monitorimi të këtyre tregjeve. Të gjitha këto element të cilët unë kam vite që i diskutoj, vite shqecime që i ngre, janë reflektuar dhe në rezolutën që sot do të kaloj parlamentit të cilët unë duat të mbështes. Por kjo situatë pëngese konkurencës, praktikisht oligarkin të trejgjet më të mdhaja, situatë përcaktimit shmimesh, situatë e një staniacioni që në 10 vitet e fundit nuk lëviz ku është e pa mundur që një biznes i ri të hapet, të hy në treg, të motivohet që të punoj, ku ndarja e tregut është e përcaktuar, është simboli dhe shëmbulli i keqë se si sot funksionon ekonomia shqiptare. Në fakt, nga nga tjetër është një reflektimi asaj që ndodhë në politikë, i asaj kënetës tjerë zakonshme që sot ekonomia shqiptare e kapur prej fyti prej një grupë biznesës nuk lejon që të lëvizë, e tregjeve që nuk lëvizin, e qmimeve që nuk lëvizin, që në fundë, i penguar, i dëmtuar i mëj madhë është konsumatori, si në asë një vënd të botës, shmimi karburantit dhe shmimi ushqimit në Shqipëri janë përcaktuar nga bizneset, vendimet të cilat me gjithse gjukata kushtetuse i konsideroi të dëmshër për interesin publik, qeveria Shqiptare me zorë, me zorë, me zi, i përfundoj, po domin ekonomi sigurisht që vazhdoj tishte i ma dhe domin ekonomi vazhdoj që tishte kolosal për qytetarët logaritet në vlerën e 500 milion eurove. Kto shqecime duhet kishin qënë subjekti punës dhe objekti punës së autoritetit konkurencës, por fatke i nuk kanë dodur këshu. Fatke i nuk kemi pasur një analiz e cila net në ndihmonte në dobit interesit qytetarëve por edhe për ta parë se si mund ta bëjmë tregun më konkurues, në secilin prej këtyre sektorëve, po dhe më gjerë, se si mund ta çlirojmë ekonominë, se si mund ta hapim për biznese të reja, se si mundet konkurrenca të përdoret si motiv Qofte dhe për këto të rinë që nuk ja dalin do të që largohen nga Shqipria, se pre konkurences largohen, pre mungetsës konkurences në biznes, në ekonomin, politik, në sektorin publike, në gjdo sektor. Unë besoj që gjyra të shumë vështirë që të ndryshojnë këtu, edhe ne të ndikojmë këtu me ligje, me rezolutaj që ato të ndryshojnë. Por besoj që duke folur për këto tema, duke folur për këto qështje, edhe duke i denoncuar këto mund bëmjë të mirë të, të madhe publike.